Mirë, avokat, ndërkohë duhet ndalim të çështja e fundit e cila është sigurisht është rëndësishme, është raporti i Shqipërisë me Kosovën dhe zhvillimet që po ndodhin pranë veritë Kosovës. Pak ditë më parë qeveria Rama u akuzua për një lloj braktisje të Albin Kurtit në kushte kur tensionet në veri të Kosovës janë drejt vijës së kuqe. Sot që po flasim kemi ende 3 zyrtar policor të Kosovës që mbahen në burg në Serbi. Por përpara se të kalojmë në bisedë doja të ndjekim një insert se çfarë ka deklaruar kryeministri Rama pas takimeve të zhvilluara një ditë më parë në Bruksel. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas deklaratës së Joseph Borrell në përfundim të takimeve që patin Daras me Albin Kurtin dhe Aleksandr Vučić. Në një postim të bërë në Twitter, Rama shkruan se pa u liruar tre policë të Kosovës që bombahen të arrestuar në Serbi, nuk do të ketë asnjë përparim të vërtet. Sapo ata të kthehen në shtëpi, nevojitet një veprim i fort i Francës dhe Gjermanisë për të ndaluar këtë spiralë absurditeti, ka shkruar Rama. Për 4 orë rresht në Bruksel, përfaqësues i lartë i BE-s Joseph Borrell dhe i dërguari evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak kanë zhvilluar një seri takimesh për menaxhimin e krizave, fillimisht me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe më vonë me presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić. Avokat, si shihni deklaratën e Ramës pas takimeve të zhvilluara në Krishtin Europian? Shiko, Rama ka dashur të bëjë politikë edhe me Kosovën, dhe kjo është fatale realisht për politikën shqiptare dhe për atë personalisht. Sepse në rastin konkret un ka pas gjykuar domosdoshmë që Shqipëria në raport me Kosovën do duhet të bëj gjithmonë vllajën e madh, atë të kujdesshmin, por gjithmonë duke mos e parakaluar atë në përzgjedhjet. Në të gjitha rastet un kanë gjykuar domosdoshmë që ofensiva diplomatike shqiptare duhet të jetë në koordinancë totale me atë të Kosovës. Nuk mund të jetë as më lart dhe as më poshtë nga ajo që fa për ndonjë Kosova. Thën këtë mua më bën shumë të si, me çfarë guximi kryeministri i Shqipërisë bën në nxjerr një draft. Dhe këtë draft thot unë thot e kam për të mirën tënde, por ty nuk ta tregoj paraprakisht. Mund të më shpjegoj njëri këtë, domethënë ka sens domethënë. Unë nxjerra draftin, e kam biseduar me francezët edhe me gjermanët, por nuk e kam biseduar me Kurtin përpara. Më fal, po ti mbron interesat e Kosovës apo të Francës dhe të Gjermanisë apo të Amerikës. Ti ato interesat e tyre dhe mund t'i mbrosh, mund t'bësh dhe vasalin e bindur të atyre dhe lëpirësin, në kuptimin e mjefjet të cialit. Por më spari ti duhet mbrosh interesin e Kosovës, sepse i Kosova është gjysma jote, gjysma e kombit shqiptar, pavarësisht se jemi ati ku jemi, dy shtete, ti duhet jesh aji, duke qënë se je në pozitat e më të qëndrushme diplomatike, do duhet të mbronte. Dhe mua kam një lloj keqardhje për zotin Albin Kurtin, në rastin konkret, nuk është se kam jam mbështetës i flakt i politikave të tia, unë jam mbështetës shumë i flakt i politikave konservatore, Albinin e shof shumë marxist, në rasti konkret, Albin Kurti është si punë e tia hipset vrava, zbritset vrava. I thanë në fillim, ti duhet të bësh Amerika dhe Europa, i thanë duhet të bësh zgjedhje në veriun e Kosovës, po i bërë zgjedhje, i pranuan ata zgjedhje, dhe 3-4 ditë më vonë, kur plasja e që plasja, i thanë njore dhe, që është kjo? Ore pa, a i the, dhe më thënë që do bëjë zgjedhje, i bërë zgjedhje. Tani, a duhet të shkojnë këta kryetarët e bashkive në zyra? Pse që ka normale që në Kosovë, domethënë, u bën zgjedhje dhe mos shkojnë kryetarët e bashkive në për komunat dhe të kthehen edhe një herë mbrapsht dhe të ribën. Pra aty, kurse për Shqipërinë në 2019, kur u bën zgjedhje vetëm me një parti, Amerika dhe Europa gjithë s'ka problem, domethënë, shkojnë ta gjithë ta në përzyra. Madje e korsënuan opozitën aso kohë, i thanë, ti tha në momentin ta nëse bën ta rrëmuj dhe nuk lejon domethënë që të vijnë të shkojnë në punë kryetarët e zgjedhjeve, tha do të konsiderojnë parti shoviniste e nuk e di se çfarë. Domethënë e kuptoni se duhet nuk duhet të jesh diplomat, por mos se është si thua e bardha me zezën dhe nuk është se është e verdha me portokallin dhe nuk arrin dot ta kuptosh se do të bësh dallimin midis njerëz apo tjetër. Dhe në rastin konkret, roli i zotit Rama unë e shikoj domethënë si një lloj vasaliteti i rëndom kundrejt Europës dhe Amerikës, si që të marrë një lloj protagonizmi për të tentuar, për të rregulluar sadopak imazhin e tij pas asaj skandalit McGonigal, i cili për mendimin tim ka për ta përndjekur për vite e vite me radhë, nuk mbyllet ai skandal për mendimin tim, nuk ka për të mbyllur ndonjëherë. Sigurisht amerikanët do shikojnë interesat e tyre në momentin kur do ta duan, do ta mbahen në momentin kur do ta duan. Do t'i japin dorë, por në rastin konkret është Kosova që rëndohet, është Kosova ajo të cilët domethënë do duhet që edhe sikur Albin Kurti ta ketë gabim, edhe sikur Albin Kurti ta ketë gabim, Shqipëria do duhet të ishte në krahat Albin Kurtit, ta ndihmonte dhe të bënte të pamundur domethënë që shqiptarët
më të mos men, më të mos kishin një raport favorizues kundrejt serbëve, po të ishin minimalisht të barabartë në tokat e tyre në Kosovë. Mm-hmm, e qartë, mirë. Avokat, çfarë i duhet Rama kur thotë se KFOR-i mund të krijojë një republikë në veri të Kosovës? Po shiko, aty u tentua të bëhet, dhe kjo pjesa e këtyre tre policëve mm-hmm. Kosovës, të cilët domethënë u morën kidnapuan nga vendodhja në Kosovë, në Mitrovicën e Veriut, dhe jo sikund të thonë ata në tokë serbe. Dhe fakti që KFOR-i nuk reagoi fare, mm-hmm. fare, ishte edhe një lloj shantazhi që i bëshe Kosovës, politikës kosovare, Albin Kurti dhe kosovarëve në përgjithësi, duke thënë që ju nuk keni të zotët të ruani sovranitetin tuaj pa ne. Mm-hmm. Ne dim shumë mirë këtë gjë. Kosova është një shtet i krijuar 10 vite, 15 vite më përpara, dhe sigurisht aty prezenca e KFOR është shumë e rëndësishme. Largimi i tyre do të bënte domethënë që të krijshim një Ukrainë të dytë, një luftë të dytë në Ballkan. Dhe kjo është pak po e sigurt, por fakti që ata e bën fakt këtë gjë tregon edhe një lloj shantazhimi ndaj nga pjesës shqiptare apo ndaj zotit Albin Kurti për t'i treguar që ti nuk je i zotit të ruash sovranitetit tënd, kështu që ose do bësh kështu si kundër kërkojmë neve, ose ndryshe do duhet domethënë që neve të lëshojmë dorë, të largohemi nga Kosova dhe pjesën e veriut t'ja lëshojmë më pas Serbisë. Është politik gjeopolitik e rëndë, e cila për mendimin tim dëmton shumë interesin e kosovarëve dhe të kombit shqiptar në përgjithësi. Mm-hmm, e kuptova. Mirë, si e shikoni dhe marrëdhënia e acaruar tashmë midis lëvizjeve vetëndosje Kurtit dhe Edi Ramës? Po kjo marrëdhënia nuk ka pas asnjë dashuri midis tyre. Mm-hmm. Pavarësisht se janë parti të majta në therp, asnjëherë nuk ka pas një lloj dashamirësie apo dashurie midis dy forcave politike. Kjo edhe për faktin domosdoshmë se si Albin Kurti edhe Edi Rama janë dy politikanë të profilit të lartë, të cilët kërkojnë me patjetër në çdo rast, domethënë që të jenë në qendër të vëmendjes. Dhe e sillen e kontrollojnë politikën rreth tyre në atë lloj mënyre, domethënë që të jenë gjithmonë politika të shkojë pas të ethë një rreth diçka që shkon pas tyre. Kjo gjë nuk i pëlqen Ramës, sepse Rama e shef vetes një lider global në Ballkan. Po. Po e shef për tek saj dhe nuk i pëlqen domethënë që të ketë një konkurent si Albin Kurti që i bën kundërshton sa për Ballkan apo edhe për gjitha nismat e tjera, të cilat domethënë ka qenë plani i Beograd të Tiranës. Mm-hmm, mirë. Mendoni se Shqipëria mund të kishte qenë një mbështetje më e madhe për Kosovën në këto kushte të vështira që jemi tani? Sigurisht, e thashëm përpara, do kishte qenë në gjëja më e rëndësishme. Shqipëria mjaftonte domethënë që të mbështeste vendimet që merrte qeveria e Kosovës, pjesa më e madhe le të themi e leadershipit politik të Kosovës, dhe sigurisht aty ku ti ishte mundur ta ndihmonte, nuk ishte nevoja me deklarata politike gjithpërfshirëse, por edhe me një lloj asistence diplomatike. Shiko, gjërat e mia ndonjëherë bën në trueza të veçanta, jo për publikun e gjerë. Unë nuk besoj asnjëherë që zoti Rama ka dashur të bëjë këtë lloj politike. Ka dashur të bëjë atë lloj politike që del në orën 5 mazite, rreth 10 orë përpara se të bëhet mbledhja e dy qeverive, edhe me një lloj kapitalizëm ku thotë, meqenëse ti s'më dëgjon mua, thotë ana në lloj fare mbledhje. Kjo është kapitalizëm, kjo është si puna aty e politikës së sultanëve të 200 viteve më përpara, por nuk i përket shekullit 21. Mirë, avokat, për ta mbyllur, a do duhej që së shpejti të mbahej një takim midis dy kryeministrave tan, pra Albin Kurtit të Kosovës, pra edhe Edi Ramës të Shqipërisë, ndoshta për të qetësuar gjakrat le të themi dhe për të treguar një unitet në kushtet ku rajoni është i rrezikuar nga konflikte të mundshme. E di si e bëre këtë pyetje, sikur a do takohet Bushi ai Joe Biden me Vladimir Putin? Mm-hmm. Gjërat që mund vetë mos ekzistojnë që të ndodhë një gjë, një histori e tillë. Që të takohet Rama me Kurtin, nuk duhet jetë lajm fare. Mm-hmm. Fare, nuk duhet të përbëj lajm që këta dy po takohen. Nuk duhet të përbëj. E kuptoni që jemi një komb? Patjetër. Po si mund t'i thuash domethënë që apo flasin këta dy? Ata duhet të kenë një koherencë të vazhdueshme të politikës së jashtme. Shqipëria dhe Kosova, për mendimin tim, duhet të kenë një politikë të jashtme të unifikuar. Mirë, po kjo është situata tashmë që marrëdhënia midis Kurtit dhe Ramës tashmë le të themi që janë të acaruar. Po mirë, pra për mendimin tim, atëherë shumë po e them edhe një herë, Albin Kurti është në të gjithë të drejtën e tij që të mbrojë suverenitetin e Kosovës. Problemi është, zoti Rama kë suverenitet po mbron? Të Vučićit, të SBA-s, të Gjermanisë, të Francës, të kujt?
Se vetëm të Kosovës unë nuk po e shikon se bora. A, në qëse ti mdil pasaj me teza globaliste të tipit kufit e Shqipëris dhe të Kosovës janë jan në Bruxelles, për kje pasaj është patetizm total. Ate është i themi serve e ademi këtu sepse e keni kufirë në Vlorë, apo në Durrës. Mbas anulimit të mbledhjeve të dy qeverive pra Shqipëri dhe Kosovë, Rama bëri edhe një tjetër reagim mbas kësaj ku tha se Vucic duhet pra duhet të lirohen më një herë tre policë të rëmbyer në Kosovë ose ndoshta do të ketë edhe sanksione të mundshme. Po pse se kërkojnë përpara këtë? Prandaj po ju pyes. Pse se kërkojnë? Pyetja është për se po normal pra, kjo është domethënë kjo është ore, domethënë duhet çdo gjë të bëhet atë kur e them unë. Ose po se thashë nuk quhet. Po kjo nuk është politikë, një keq da them, domethënë në kuptimin e plot fjalës, edhe nuk është se duhet jap mend këshilltarëve të Ramës në rastin konkret. Por duket aq infantile saqë nuk duhet të jesh politikan në rangu të lartë për të kuptuar domethënë idiotizmin e politikës shqiptare në raport me politikën e jashtme. Është. Mirë, avokat, falenderoj shumë për gjithë informacionet që ndavët sot me ne. Ju falenderoj edhe ju të nderuar teleshikues për momentin, bashkë do të shihemi sërish në emisionin e ardhshëm nga Ungri Selezendeli, mirupafshim.